Agjërimi, përveç se një mjet për pastrim shpirtëror dhe edukativ, është dhe një mundësi e madhe që ne të njihemi me mirësitë e pafundme që Zoti na ka dhuruar. Shpeshherë, në përditshmërinë tonë, ndoshta të ndikuar dhe nga realiteti apo rrethanat, nga familja, shoqëria, shkolla apo dhe nga puna, nuk arrim të kushtojmë mjaftueshëm kohë vetes dhe të shohim mirësitë e pafundme që na shoqërojnë përgjatë rrugëtimit tonë. Nëse ne na vim mirësitë njëra pas tjetrës, nuk do të arrinim ta kuptonim vlerën e tyre. Thonë se njerëzit ja njohin vlerat gjërave vetëm pasi i humbin ato. Kështu që vlera e së ëmblës nuk njihet pa provuar shijen e së hidhurës, dhe vlera e ditës nuk kuptohet vetëm pasi mbulon errësira e natës. Ndaj gjatë agjërimit, ne kuptojmë vlerën dhe mirësinë e pijes dhe ushqimit, dhe këtë nuk mund ta njohim pa provuar më parë shijen e etjes dhe të urisë. Shumë njerëz e njohin vlerën e shëndetit vetëm kur janë sëmurë, vlerën e miqësisë vetëm kur e kanë humbur atë, dhe vlerën e ushqimit kur nuk kanë ç'të hanë. Ndaj le të privohemi pak nga ushqimi këtë muaj, që ta ndjejmë më pranë nesh të mirën e Zotit, që ai vazhdimisht na jep dhe na mbulon me të. Nuk ka asnjë dyshim që kjo fe na fton ta shijojmë të mirën, ta kërkojmë atë që është më e mira dhe kur të mos harojmë të jemi falendërues. Thot Zoti në Kur'an: "Në qoftë se ju falenderoni të mirat e Zotit, unë do t'u ashtoj." Allahu është bujar, dhe kur ne e falenderojmë atë, ai zbret vetëm se mirësi. Prandaj le të shërbejë ky muaj për t'u njohur me mirësitë e pafundme që Zoti na ka dhënë. Le të shërbejë ky muaj për të kuptuar vlerën e shëndetit, sepse po të mos e kishim atë, nuk do të arrinim dot të agjëronim këtë muaj të begat. Le të shërbejë ky muaj për t'i rikujtuar vetes mirësitë e pafundme që Zoti na ka dhënë në familjet tona dhe të jemi sa më shumë falendërues për to. Le të shërbejë ky Ramazan për të njohur vlerën e dijes dhe përgjatë këtij muaji të jemi falendërues për ai sa dim dhe të mundohemi të mësojmë sa më tepër, sepse nuk ka asnjë dyshim që Zoti i do njerëzit e dijes. Le të shërbejë ky muaj për të përsosur punët tona, sepse pa dyshim, shpërblimi në këtë muaj ka një dimension tjetër dhe ky është premtim nga Zoti. Por mbi të gjitha, le të shërbejë ky muaj për t'u afruar më shumë me Zotin dhe për t'u lutur atij. Është ai që na mundson neve që t'i afrohemi dhe t'i lutemi. Me të vërtet, lutja është mirësia më e madhe që Zoti na ka dhënë. Dhe kur robrit e mi të pyesin për mua, thuaj, unë jam afër, i përgjigjem lutjes së lutësit, kur ai më lutet mua. Agjërim të mbarë dhe lutje të pranuara.